Përshëndetje të dashur teleshikues dhe mirë se vini në emisionin me shqiptaret. Sot ne do të trajtojmë një reportazh të këndshëm me një temë shumë interesante. Nëse ne do të themi që në Shqipëri ka turizëm malor ujor, këto janë gjëra që kemi thënë dhe herë të tjera, por nëse ne do të themi që në Shqipëri ka turizëm dentar, ka nga ata që do e aprovojnë me një herë dhe do thonë po, fix. E kush e bëjnë turizmin dentar janë pikërisht emigrantët, bijat e bijat e këtij vendi, të cilët pasi kanë emigruar në vende ku ata jetojnë, vinë në Shqipëri dhe kryejnë të gjitha shërbimet dentare në Shqipëri. Por nuk do ndalemi vetëm te ky aspekt. Sa të nevojshëm janë emigrantët për Shqipërinë? Çfarë ju jep Shqipëria atyre në fundit? Përse nga njëherë emigrantët paragjykohen për atë standard jetese që nuk e kanë as pak të lehtë për ta mbërritur në vendet ku ata kanë emigruar. Ne do të sjellim në emision jo vetëm intervistat e atyre emigrantëve që kanë shkuar pra një klinike dentare, intervistën e një dentisti, të një psikologe, por do të jenë dhe vetë opinionet e qytetarëve shkodran se sa të rëndësishëm janë për ta emigrantët. A mos ndoshta dashuria për ta është të kthyer në një interes? Janë shumë dilema që do ngrejmë në këtë reportazh, prandaj na ndiqni. Unë vi me kënaqësi shumë të madhe te klinika jote. Gjëja e parë është hapësira shumë e madhe që unë gjej këtu, pastaj shërbimi, sepse emri i mirë i juaj tashmë në gjithë Shkodrën diskutohet në rrethet edhe të profesionistëve, pavarësisht se kanë filluar të bëhen dhe pak xheloz ndaj jush. Vetëm hapësira, vetëm shërbimi i arrin këto gjëra apo ka diçka më shumë? Faleminderit për fjalët që më thatë dhe gjithmonë jeni të mirëpritur, gjithmonë tek ne keni një derë hapur. Nuk është vetëm hapësira që ne kemi krijuar, ndriçimi, drita të qëndrosh këndshëm edhe mirë, por mbi të gjitha është edhe ajo çfarë ne bëjmë, pra detyra jonë që kemi përkatësi pacientëve tanë. Përgjigjja që ne u japim pacientëve tanë është vetëm një buzëqeshje e bukur, mbi të gjitha edhe cilësore, që kur të largohen nga ambientet e kësaj klinike, pra ta kenë atë buzëqeshjen e bardhë si vetë ambientet e klinikës. Dhe mundësisht të vinë edhe një herë në klinikë, kur të kemë problemin e radhës, uroj që ky problem të mos jetë kaq i shpejtë, se ne nuk duam që njerëzit të sëmuren nga dhëmbët. Tek ne jo vetëm që na vinë pacientët edhe për kontroll, heri kontroll, po na vinë ndonjëherë edhe vetëm për falënderim, edhe kjo është gjëja që të bën të ndihesh akoma më mirë, kur shikon pacient që vetëm vinë për të falënderuar, na sjellin edhe na një dhuratë të vogël. Tani keni pas besoj punë sezoni verës, sa për vete nuk e bër fare pushime. Po këtë punë që e ke pasur kryesisht me ke pasur? Pushimet tek ne në këtë sezon nuk ekzistojnë. Pra jemi për pushimet dimrore. Edhe dimrore ndoshta jo, sepse është edhe sezoni i dhjetor-janarit që sërish është i përkushtuar për emigrantët. Në këtë stad që ne jemi të detyruar moralisht t'ju shërbejmë atyre. Pra cilat janë sezonet që ju keni fluksin më të madh të emigrantëve këtu? Është normalisht është sezoni i verës, pa nga qershori deri tani në shtator, edhe dhjetor-janari gjithmonë sërish është për emigrantët, është i dedikuar, ka një dritare veç, një studio veç vetëm për ata. Vetëm për emigrantët. Emigrantët përbëjnë një përqindje të konsiderueshme të klientelës tuaj, nëse do na referoni disi me shifra? Gjatë këtyre sezonave që unë përmenda pak më përpara, po pothuajse janë mbi 80% të klinikës. Por në ditët e tjera që pasojnë këto sezone, pastaj normalisht që zënë banorët pjesën tërmuesit. Kështu që ata detyrohen të presin, të vuajnë çik me dhimbje shkodranët, me që janë emigrantët, apo ka klinika mjaftueshme për gjithë? Jo, në fakt jo se ne ja anashkalojmë, pa nuk duhet keq kuptuar kjo pjesë, pa nuk ja anashkalojmë, por vetë Shkodra pra është qytet që i pret emigrantët. Gjithë Shkodra pak a shumë organizon diçka për emigrantët, pra janë ata të ftuarit si pak a shumë që i presim në një moment dhe një tjetër me të gjitha aktivitetet, jo vetëm klinika dentare. Thuhet që Shkodra ka turizëm dentar, është e vërtet kjo shprehje apo është e egzageruar? Në fakt po, nuk është e egzageruar, është qëndron si mendim dhe është si dikur i shprehur. Në fakt, mos të them që është bërë trendi. Sepse përveç emigrantëve tanë që domethënë na rikthehen, por janë edhe të huajt që tashmë e kanë fituar besimin, e kanë fituar atë kënaqësinë e të punuarit me një mjek këtu në Shqipëri, edhe ne na janë rikthyer
kthyer dhe rikthyer shumë jo vetëm emigrant, por edhe të huaj që pse zgjedhin pikërisht Shqipërinë, përse këta nuk kujdesen për dhëmbët ose nuk kryejnë shërbime dentare atje ku jetojnë? Janë shumë faktorë, duke vazhduar që nga primari që është kosto. Thënë këtu janë kostat më të lira, shumë më të lira se sa në vendet e tyre të origjinës. Diferenca me sa mund të jetë, afërsisht duke referuar, për shembull qoftë edhe një çmim i konkret, për ta kuptuar gjithë rishikuesit që janë duke na ndjekur. Diferenca është goxha e madhe. Është shumë e madhe. Shumë e madhe, mos të themi shumëzim 10. 10 herë më ullët në Shqipëri, ndërkohë që ju ofrojnë të njëjtin cilësi që do të ofrojnë të vendet e tyre? Cilësia mos të themi që jo në të njëjtën, po ndoshta edhe pak më sipër, por që jemi, thash edhe një herë, pjesëtim 10 ose shumëzim 10 vendi tyre origjinës. Po, emigrantët pjesa më e madhe e tyre nga cilat shtete vinë? Kryesisht Europa apo Amerika? Jo, emigrantët vetëm nga Afrika s'na kanë ardhur këtë kohë. Se dhe Europa dhe Amerika? Se Europa dhe Amerika nuk e di këtë vit, ndoshta është ajo çfarë mua më kanë ardhur në klinik, por që është vënë re prania e emigrantëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kanadaja, përqindja e tyre ka qenë shumë e lartë. Çfarë ka ndikuar? Pse do të jenë apo ishte një koincidencë, rastësi? Ndoshta mund të jetë rastësi, ndoshta jo. Ndoshta zëri jon i mirë që ka vajtur në veshët e tyre ka bërë që të marrin biletat dhe të vinë shumë pacientë kanë qenë enkas vetëm për një trajtim dentar. Ka emigrant që detyrohen të presin pushimet verore për të ardhur në Shqipëri dhe për të marrë me dhëmbët. A vinë ata me dhëmbë në një gjendje shumë të rëndë sepse presin gushtin, ndërkohë që dhimbja ka nisur ndoshta në nëntor dhe derisa të vi gushti kanë kaluar disa muaj. Fatkeqësisht ka edhe individ të tillë që kalojnë atë vuajtje dentare në vendet e tyre ku punojnë apo në vendet e origjinës, si thash edhe pak më përpara për të huajt. Edhe presin pushimet që t'i shfrytëzojnë edhe për pak pushime edhe për trajtimet e tyre dentare. Edhe jo se janë të pakt, fatkeqësisht e them edhe një herë, sepse dëshira jonë është që çdo kush të ndjehet i kënaqur e të ndjehet sa më qetë në jetën e tyre të përditshme. Por jo pa dashur edhe vetë nga gjendja e tyre sociale, i detyrohen që t'i kalojnë pushimet e tyre në pushime dentare, domethënë këtu tek ne. Kështu që ne jemi munduar që t'i bëjmë atmosferën këtu sa më të këndshme, që të qëndrojnë sa më lirshëm edhe ta ndjejnë sa më pak stresin e dentistit në pushimet e tyre dentare. Ka emigrantë që ankohen, kur shkojnë te një restorant thotë, ajo nuk kushton të kaq, po e pa që unë isha emigrant dhe më rriti çmimin. A ka emigrant që vinë këtu dhe ju shikojnë me dyshim, me skepticizëm, se çfarë çmimesh do t'i vendosësh kur ai të mbarojë shërbimin dentar? Fillimisht ka qenë edhe tek ne, jo se nuk ndodh që thonë shumë pacientë emigrantë që thonë, ja, ne jemi emigrante, juve na jepni pak çmimet kështu. Por një gjë e vogël, një detaj i vogël që ne kemi zgjedhur shumë thjesht, pa kemi bërë një stand tek banaku me çmimet me listën përkatëse të çdo lloj trajtimi dentar që do realizojmë, që janë të gjithë të qartë, si një pacient vëndali, ashtu edhe një pacient emigrant apo qoftë edhe huaj. Për mua, pacienti është pacient, pa rëndësi ka etnia emigrant apo jo, ka e drejta e tyre është njësoj për të mjekuar tek ne. Qartë. Me siguri tani ke dy pacientë që po të prisin andej, edhe ata janë nga emigracioni, dallohen këta emigrantët, kanë një luk të posaçëm. Ka qelluar rastësia që kemi edhe disa pacientë emigrantë edhe për momentin, që e kanë realizuar një pjesë të trajtimit, tani kemi edhe një pjesë tjetër për të realizuar të këta pacientë. Kemi edhe disa pacientë që janë vëndali, që e kemi pak mix to mix sot. Do më thënë ti, në çfarë orë do mbërrish sot në shtëpi? Në çfarë orë do e lësh punën sot? Gjatë këtij sezoni kemi qenë me orë jo të zgjatura, të zgjatura, thash edhe një herë vetëm. Po thonë gjumin nuk e keni bërë në klinikë. Jo, kjo kemi fatmirësisht kemi realizuar që gjumin ta bëjmë në shtëpi tona, por që orët kanë qenë vërtet shumë të gjata. Pra ne jemi pak a shumë tani
në mbasdite edhe do shkojmë deri në orët e vona të darkës që të realizojmë gjithë agjendën tonë që kemi sot. Okej, dhe një për ta përmbyllur, a kemi në Leverdi e thon ndryshe fjala më direkt se s'po gjej tjetër nga emigrantët. Pra, a duhet i duam ne fort emigrantët? Për lidhur me të ardhurën që asim. Nuk ka dyshim që emigrantët janë një forcë e madhe ekonomike për vendin tonë. Nuk flasim vetëm për dentistin, por flasim për gjithë rrjetin ekonomik të vendit tonë. Pra normalisht, duke vazhduar që nga thjesht një dyqan që ka një bluzë apo ku diçka, nëse ditë normale do shesi një, kur ka emigrantët do shesi 4 apo 5. Gjithashtu ndikon edhe tek ne. Nuk themi dot, nuk ja nashkalojmë dot që ne nuk kemi leverdin tonë. Po në të njëjtën mënyrë edhe ata kanë leverdin e tyre, sepse trajtimi nuk u mungon, një trajtimi saktë, korrekt, i dur ashtu siç duhet. Koha që realizohet këtu tek ne realizohet në kohë rekord që nuk besoj se mund ta realizojnë në një vend të Bashkimit Evropian apo në Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo Kanada. Pra ndoshta këtu për një mbushje mund i duhet ndoshta një seancë që zgjat 1 orë apo 1 orë e gjysmë, atje mund t'i doj edhe 1 muaj apo diçka e tillë, sepse seancë pas seance për ta realizuar një trajtim të tyre. Edhe çështja ekonomike që thash është e ndërsjellë. Ne të urojmë shumë suksese në punën tënde dhe shpresoj të shihemi sërish në emisionet e tjera. Faleminderit, jeni të mirëpritur dhe ju uroj gjithë të mirat. Kam marrë këtu për me godit dhëmbë. Pra ti jeton për 20 viteve në Angli dhe ti ke ruajtur pushimet verore për t'rregulluar dhëmbët. Bëj fjalë për një dhëmbë apo ke probleme serioze? Për më shumë, për janë 6-7 dhëmbë. Po pse ke lënë 6-7 dhëmbë të gjithë së bashku? Domethënë, pse nuk e ke bërë këtë gjë në Angli? Po pyet një televizionist. Se kam bërë se s'na ka dalë koha, vetë se atje më shku me mush një dhëmbë, dhe të më shku 4-5 herë. Kurse këtu mund e me bërë mëna ditet. 7 dhëmbë që ke ti, herë 4, 28 herë, duhet ta lësh punën për të shkuar. Shumë shtrenjtë dhe se dentisti që se sa më kërkon për dhëmbët, më shumë shumë shtrenjtë. Sa është çmimi? Domethënë, na refero disa çmime për të kuptuar se sa ndryshon Shqipëria. Çmimet e Anglisë me këta. Një dhëmbë në Angli minimalisht është 250 pound, dhe është 400.000 lekë tonë për me mush një dhëmbë. Sa këtu? Me sa mbush? Shumë 30.000, 40.000 lekë. 50.000 varet atë cilësia, por shumë diferencë e madhe nga leku, këtu më atje. Po cilësia si është? Cilësia është jam shumë i kënaqur këtu. Me Shqipërinë, pra ti e gjen atë cilësi që ke edhe në Angli apo dhe më të mirë ndoshta? Ndoshta edhe më mirë. Edhe më mirë. Po. Edhe servisi është shumë më i mirë këtu se atje. Koha është më e shkurtër për punën dhëmbë se sa atje. Edhe me cilësinë të kënaqur. Pam që kisha ardhur me bashortën tënde, kështu që ju keni bërë goxha ekonomi. Kam pasur edhe djalin e është dhe këtë i kam mushën ai, jeton në Amerikë për media. E bisedoni këtu para se të vini që do shkojmë në Shqipëri gjë e parë të rregullojmë dhëmbët? Po janë më parë që me kërpun me ta. Juve kështu ju mbesin para dhe për pushime për të bërë në Shqipëri apo jo? Keni 6-7 dhëmbë dhe kjo ju merr gjithë fondin? Po se jo. Në mesin në një anë. Besin edhe për të kaluar pushime verore. Pra ju jeni të kënaqur me shërbimin në Shqipëri dhe përveç se kësaj sillni dhe të ardhura për ne, apo jo? Besoj që po. Ka nga ata që ja jam këto lekton se sa t'ja ulëm aty në atje. Ka nga ata që ju paragjykojnë dhe që thonë, "Më dhe ju emigrantët bëni sikur keni lekë etj." Ka gjithçfarë tash. Të janë ndodhur tan botë jep ashtu. Që ti do presësh gjithmonë, nuk është pak larg, po kur të kapin dhimbje të forta me dhëmball që duhet ta heqësh, çfarë bën, do durosh atje në Angli? Do të shkojë emergjencia. Kështu që vetëm kur ke raste që presin, ti grumbullon për të ardhur të gjitha në Shqipëri. Po, patjetër. Hello, my name is Juliette. I come from Switzerland. It's for tourism. For me today, find a dentist. Okay, sot u ndodhet në këtë klinikë. Cilat janë arsyet që ju bën të vini këtu? Good welcome. Everything is clean and the feeling is trust in this clinic. Yeah. Okay, problemi që keni nuk pret derisa të shkoni në Francë apo duhet zgjidhur këtu? I'm here because I have a time. Because generally, when you work, you don't have a time. I'm on a holiday, and it's for the price too.
because it's less expensive than Switzerland. Thank you. You're welcome. Buonasera, il mio nome è Antonio Laruina e abito a Genova da parecchi anni, ho lavorato come elettricista di bordo, adesso sono andato in pensione e ho tanti amici albanesi in Italia che fanno una vita di grandi sacrifici per adattarsi a una vita diversa del loro paese e queste persone vanno molto apprezzate per i sacrifici che fanno. Io penso che sono persone che vanno molto stimate perché fanno una vita di grandi sacrifici, perché vivere all'estero in un ambiente completamente diverso dal loro paese non è facile, è molto difficile e per quello loro si devono adattare e anche abituarsi a un ambiente completamente diverso, per quello io gli immigranti li apprezzo moltissimo e li stimo. Si duket që këtu sjellin para edhe për xhaxhain, tezën, hallën, domethënë edhe për kushurinë, domethënë ndihen të detyruar. Ma io penso che sono persone che fanno una vita di grandi sacrifici per i loro parenti, amici e vanno molto stimati e apprezzati. Ma anche gli italiani lo fanno perché ci sono tanti italiani che hanno emigrato in ogni parte del mondo. Ma pensano anche per la zia, zio? Sì, ci sono immigranti che pensano anche per i propri parenti che si trovano nel bisogno e li aiutano. E naturalmente i parenti più stretti, la madre, sorella, la moglie, i figli e così. Però gli albanesi hanno un po' più una parentela molto più stretta rispetto agli italiani medio. Cioè in Albania il costo della vita rispetto all'Italia è molto più basso, per quello conviene più venire in Albania a farsi i denti perché si risparmia. Turoj mirëseardhjen në emisionin me shqiptaret. Është hera e parë që bëhesh pjesë e këtij emisioni, një herë është edhe mike e tij. Sot do të flasim për një temë që lidhet me emigrantët dhe emigracionin në Shkodër. Është një fenomen që nuk ka nisur vitet e fundit, ka shumë vite, mirëpo ka ndryshuar perceptimi jon që kemi për emigrantët. Dikur kanë gjetur forma nga më të ndryshme për të mbërritur deri në Amerikë, ndërsa tani është shumë lehtësisht e mundur për çdo që mund të shkojë, por dikush zgjedh që të jetojë andej përfundimisht. Po këta që emigrojnë, a I kemi ne banor të qytetit të Shkodrës apo gradualisht sa më shumë kalojnë vitet ata kthehen të huaj për ne? Them të drejtën, unë kam pjesën më të madhe të familjes teme, të brezit parë, I kam shumicën atje dhe e kam perceptimin njësoj si ditë e para të mallit kur ato janë largu. Bile shpesh me njerëzit tanë themi, ne dy prindrit na kanë vdekur prej mallit tyne. Pra mendoni se sa e fortë është lidhja akoma sot. Dhe mendoj se kjo lidhje s'ka më shkput kur. Pavarësisht se ato mundësit I kanë jo të shpeshta të vinë. Si herën e parë, domethënë, kur ato thenin edhe lejet edhe vizat edhe vinin. Po perceptimi jon ka meti njëjtë, si atëherë kur janë largu para 20 e sa vjeç si sot. Po shoqëria shkodrane në përgjithësi apo dhe ajo shqiptare, si I shikon emigrantët sot? A janë më ata burim të ardhurash për ne? Ato kanë qenë nga fillimi I demokracisë e deri sot dhe besoj janë përsëri. Por dhe ato kanë problemet e tyre, ti shohim drejt për drejt domethënë gjërat. Ato kanë problemet e tyre se fëmijët I kanë të rritur, duan t'i shkollojnë, duan të blejnë edhe shtëpi atje se s'mund të rrinë gjithmonë me qira, por ato janë përsëri burim financash në këtë vend. Ne vazhdojmë të presim prej tyre, ndërtojmë ekonominë duke pritur nga emigrantët, është ky raport tashmë shumë jetik për ne apo jo, dhe këtu ka një lloj pavarësie ekonomike. Them të drejtën, ne shkodrantë jena pak demela. Nga jugu ndodh ndryshe. Vetë ato të jugu që janë largu janë ma me interesa, po edhe ato që kanë mejtë në jug janë prep ma me interesa, ato zgjohen e punojnë. Nësa ne shkodran flem shumica në zhek dhe nuk e kena fort qef punë, duhet mi thanë gjanat si janë. Kështu që ato që lodhen shumë atje e kanë kuptu këtë gjë dhe normalisht që ata shofin drejt në sy për lodhjen e tyne dhe ndoshta I kanë ndërprej disa gjana që s'duhet I shkojnë kot dhe mirë bajnë. Ne, populli I Shkodrës, duhet të zgjohemi pak, të mos flem gjithmonë zhek, të punojmë vetë, sepse unë njoh njerëz boll që duke pas të ardhurat të tyre nuk punojnë më vetë, po s'ka punë, po punë ka, po gjej punë. Punë mund ta gjesh. Mos më prit për I tyne gjithmonë. A jemi në një popull që vendosim në rrethana të sikletshme një emigrant sa herë që duam të dalim nga një situatë e vështirë dhe e kemi si një çelës apo zgjidhje të shpejtë. Kemi një emigrant në Angli, në Amerikë dhe nëse kemi përballemi me një problem, ajo është telefonata e parë që I bëhet atij.
Kjo është e vërtet, unë personalisht deri diku në justifikoj për një operacion akut, për një problem mallor shëndeti, për gjërat e tjera telefonata duhet heqtin edhe ndaj tyre. Ata kanë problemet e veta dhe duhet i zgjidhin. Ma ato të ardhura që ata fitojnë, se shkolla edhe atje. Është vendosur një standard që për shembull nëse vjen vera, unë do të marr nga filani $100 apo nga filania €100 varet në cilin kontinent jeton. Do të thënë kemi vendosur ne standarde, tarifa të fshehura të nënkuptuara në popullat dhe pastaj zhgënjemi në Shkodër apo gëzohemi kur vjen vera. Kjo do të ishte shëmtuar për mendimin tim. Duke menuar se unë punoj 62 vjeçë, mendoj se shoqet e mia punojnë. Nëse do t'ishte vendos kjo gjë, do t'ishte një gjë shumë e shëmtuar. Nuk e perceptoj hala se ne mund të caktojmë të tilla gjëra me njerëzit tonë të afërt. Nuk e mendoj këtë gjë. Qartë. Ka një lloj zilie apo xhelozie tek sa emigrantët lëvizin në qytet. Të mos i bëjmë dhe aq të mirë në thojza emigrantët. Ne shohim që fëmijëve të tyre ju flasin në gjuhën e vendeve respektivisht ku janë. Çfarë mendoni ju se e shkakton të xhelozi të kalimtarëve në qytetin e Shkodrës teksa shohin emigrantët? Fëmijët e tyre përballen me gjëra të reja, që s'pari ata duhet ja shpjegojnë në gjuhën në të cilën flasin atje, se një fëmijë i vogël nuk percepton gjërat e reja në gjuhën shqipe, s'ka se ti perceptoj, njëu duhet thellohet pak më shumë dhe të mos bëhet xhelos. Mos i shohin këtë këndvështrinë, po t'i shohin në mundësitë e tyre të komunikimit e fëmijëve me prindit që kanë përdorur. Pra duhet thellohemi pak më shumë. S'ka arsye për xhelozi këtu. Nuk ka arsye për xhelozi. Ka një lloj xhelozie, domethënë me përbuzje, kur shohin një emigrant dhe shohin stilin e veshjes, sjelljen e tij, ka një lloj xhelozie këtu. Ose para gjykimit të shoqërisë, ndoshta që nga kafja duke e parë që duke ecur, erdhën këta, po rregullojnë dhëmbët ta. Kanë ardhur në nuse. Po njerëzit që rrinë punojnë me këtë punë do të merren, ne pjesa tjetër që punojmë nuk më të ndres godal koha me nuk të gjë, as më no për me fol ose me diskutu, ato janë në vendin e vet, nenat lumtur kur i shohin që ato kënaqen në këtë vend, kur shohin ndryshimet. Pra duhet i shohim në pjesën objektive njerëzit, sa punojnë, sa kontribuojnë, do në pjesën sa janë vesh, tek janë vesh, nuk mund t'i bëjmë këta në gjanat bashkë për pëlqimin tonë të njerëzve që rrinë. Cila moshë është më e prirur për t'i parë emigrantët shumë me syrin e pak të parë gjykimit? Janë të rinjt apo moshat ato që nuk janë më të afta për punë, apo dhe vetë të rinjt? Dua ta lidh me atë faktin që ju pak më parë tha që janë debelosur. Them të drejtë, njëri që s'ka punë kërkon një shef ndoshta pak me atë sy, sepse normalisht xhelozohet se nuk ka shumë të ardhura për ta kaluar jetën e vet në kushte normale, por përpjekjet nuk janë atje te ai. Përpjekjet janë të vetja, të ndryshoj gjendjen nga vetja, nga dëshira që ka, nga mundësitë krijuese që ka ai vetë, mundësitë të shkojë edhe atje të punoj. Emigrantët duke qenë se kanë një buxhet, pavarësisht se dëgjojmë që edhe në vendet respektive ku ata janë nuk është më fitesa si shumë vite më përpara. Por gjithsesi mbetet diçka më njan krahasuar me rrogat që merren në Shqipëri. Pse ata zgjedhin Shqipërinë sipas vendimit tuaj? Pse zgjedhin ata Shqipërinë për të kaluar pushimet? Ju thash edhe në fjalitë e para, janë lidhje shpirtërore që s'mund të shkuten kurrë asnjëherë. Është malli për këtë vend ku kanë kaluar fëminin, pra edhe 2-3 breza do të vinë. Vjen gjaku kur thojmë në Shkodran, është gjaku që zbahet ujë. Ato vinë se është shpirti këtu. Çfarë do të thosh disa personave që paragjykojnë që thonë nuk vinë për vendin, s'vinë as për gjakun. Ata vinë thjesht sepse dhëmbët këtu kushtojnë shumë më lirë se sa në Angli. Absolutisht nuk mund vinë vetëm për dhëmbët. Ato vinë se i vjen ajo dëshirë, ajo dashuri, edhe për gurt thonë në tavolinat tona, në shtëpiat tona, ne flasim edhe me gurt e këtij vend. Dhe këto pjesë të tjera pastaj janë muhabete kafesh që po ne po themi për anën shpirtërore kur ata komunikojnë me njerëz të dashur. Ne na merr malli për gurt e këtij vend. Ndalemi pak te fakti që emigrantët vinë të fejon me vajza shqiptare pa njohur fare. Ata mund të jenë rreth 17 vite, 20 vite që jetojnë në Europë dhe kur vjen puna për të rregulluar jetën e tyre në thojza ose për të martuar, zgjedhin një nuse shqiptare. Përse e bëjnë këtë? Përse ndoshta ata nuk integrohen atje ku janë? Apo jetojnë atje ku janë zërë se janë në një ambasadë shqiptare? Do të thotë çfarë ndodh anto njëta me këtë kategori? Unë mendoj se familja është pak edhe shpirt, nuk është vetëm një interes për të shumëzuar, për të krijuar familjen, pra për të shumëzuar, po alate ne shqiptarët ka me të shpirt, jo vetëm interes,
Dhe unë mendoj se këtë pjesë shpirtit ato njerëz, edhe vajza, edhe djem, se ka edhe vajza që janë atje dhe fejojnë me djem këtu. Pra, saç vetëm pjesa e meshkujve që vjen të zgjedhë vajzat këtu. Unë mendoj se familja është shpirt. Dhe kur i shoh para një jave kam pa një qift që vinë të kunor në kish, unë e kam larë me lot atë vend, se sa bukur funksionote, se sa dhe fjalë që dëgjova nga prifti në sytë aty në 2-3-ve, që a ideali ishte emigranta e vajza nuk ishte shkuar akoma. Pra, ka me të shpirti që i lidh këto njerëz dhe unë e inkurajoj këtë gjë. Është shumë bukur. Po, nuk nisen ata nga që duan një femër shtëpiake shqiptare, ndoshta gjej një mendësi tjetër të femrës si në Europë dhe nisen me atë parimin për ta pasur të mbledhur në shtëpi. Nuk kanë një paragjykim të tillë edhe vetëm migrantët që vinë nga jashtë, bile mundësish kemi vënë re që zgjedhin edhe mosha të vogla me diferencë moshe për të martuar. E kam konstatuar edhe këtë gjë që po thoni ju, por unë mendoj se është ajo e para, është ajo se ne kemi të njëjtat tradita, të njëjtat zakone, din të rrisin fëmijët, si njëra familje, si tjetra, nga kanë ardhur këto 2-3 i rrisin njësoj fëmijët. Të marrësh përgjegjësinë të bashkëprind është vullneti më sublim që ka njeriu. Pra të krijosh një familje, të rritësh fëmijë dhe i rrit fëmijët më mirë me një shqiptare se sa me një tjetër që ka të tjera gjana. Është shumë e lirshëm në jetën e saj se sa një shqiptare, se asnjëna shqiptare që martohet prej këtu atje nuk rrin pa punë. Unë e di që s'rrin asnjëna pa punë, pak në ato që njoh që janë martuar. Pra, edhe ato integrohen. Saqë se kanë shku atje për me ndajnë shtëpi, me rrit vetëm fëmijët, mu ba vetëm datë. Jo, s'është e vërtet. Ato integrohen edhe atje, por mënyra se si ne rrisim fëmijët është e njëjtë. Dhe kjo është një gjë e madhe. Pra, përgjegjësitë që kanë patur të prindrit e vet, duan t'i zbatojnë edhe në familjen e tyre të re. Prindërimi te ne ka një gjë shkëlqyer. E shkëlqyer e theksoi prindërimi, që është shkencë me vete, në Shqipëri, sidomos këtu në veriun e Shqipërisë, ka një gjëja më e bukur që i ka ndodhur këtij vend. Dhe këtë traditë ato e marrin dhe çojnë të dy bashk atje. Okej. Po sa familje ka këtu që për arsye të kushteve ekonomike nxitojnë që të gjejnë dhëndur me emigracion. Domethënë duket sikur ata e kanë si një patent për të martuar. Dhe japin vajzat e tyre pa marrë informacionin e duhur. Pra vajza martohet me një person që nuk e njeh fare, dasma kryhet shumë shpejt dhe ata përfundojnë të martuar pa njohur mirë njëri tjetrin. Ç'më mendim ke për të raste? Me thënë drejtën, di edhe raste tragjike, di edhe vajzat që i kanë marrë dhe i kanë çuar për prostitucion dhe janë shfrytzuar atje barbarisht, po shumica është pozitive. Shumica është pozitive sepse edhe shkusit bëhen brenda njerëzve shumë të njoftëm. Vërtet është e vështirë, martesa me njohje aq të thjeshtë, është shumë e vështirë, sidomos për vajzën, nëse djemtë atje kanë mjaft përvoja. Megjithatë, kjo është një periudhë tranzicioni akoma në Shqipëri dhe vajzat nuk e kanë këtë mundësi që të shkojnë atje, të bashkëjetojnë siç mund të bashkëjetojnë këtu, ndoshta. E sidomos fshati se ka këtë mundësi as edhe një herë. Kështu që kjo është arsyeja pse martesat janë të ngutshme. A i duhen, dhe pyetja e fundit, a i duhen emigrantët Shkodrës dhe përse i duhen? Janë fëmijët e vet. Kjo është gjë shumë e madhe. Janë fëmijët e vet. Dhe pa fëmijë vani është i cunguar. Dhe bravo i qoftë që ato vinë kaq shpesh dhe të mushet zemra plot. Kur e shef pjacën deng, shiroken deng, velipojën plot e për plot. Është një gjë e mrekullueshme kjo që ndodh në këtë vend. Është një gjë e mrekullueshme. I duhen fëmijët e vet këtij vend. Kemi rastet ndoshta edhe një pyetje se si gazetar, se që ndorë, thonë fundit, pastaj dele para fundit e kështu me radhë. Ka persona që pasi kanë jetuar jashtë detyrohen që për arsye nga më të ndryshme, sidomos rasti me Greqinë, për shkak të krizës, ka shumë familje që kthehen këtu. Po kur vin këtu ata shikohen komplet si të huaj, kanë shumë vështirë të përshtaten. Çfarë duhet bëjnë ata dhe veç shoqëria për t'i pranuar sërish, sepse ata ndihen të huaj këtu? Është e vërtet për disa muaj, sa ato azhurnohen ata me realitetin ton, sepse disa rregulla atje funksionojnë ndryshe, këtu funksionojnë ndryshe, shërbimet mjekësore atje i kanë ndryshe, këtu i kanë ndryshe, shërbimet komunale njënë e tjetër, pra atje janë gjërat me të gatshme, me të shpejta, këtu janë më të ngadalshme, se vetë vendi jonë është në të standard dhe s'kemi çfarë bëjmë as atyre as vetes, po dal ngadalë duhet mësohen se së shkollaj, si që tojmë në tjertë. Antonita, je me teorinë, të gjithë ikim të bëjmë emigrant, apo të vinë emigrant të bëjnë si ne? Me thënë drejtën, jam që të bëhat ky vend. Jam që të bëhat ky vend. Me të tanë bashkë të bëhat ky vend. Në Çfarë?
Myzafer kush? Hafizi. Hafizi, më shumë i njohur në Shkodër. Familja e madhe e Hafizi, e sa i përket? Po. Dhe këtu ka ardhur me nipin me sa shohim? Djalin e djalit. Djalin e djalit, këtë do më shumë nga të gjithë? Po, është më i madhi, më i vogli edhe... Edhe më i vogli dhe e merr kështu nga afër. Patjetër. A keni njerëz në emigracion? Kam vajzën. Ku e ke në çfarë Kanada. vende? Në Kanada. Si ka punët ajo në Kanada? Është mirë atje, është stabilizuar? Shumë mirë, është stabilizuar, ka 2 vajza të rritura, 22 dhe 20. Sa kohë ka që është në Kanada? Ka një 15 vjetë. 15 vite. Më falni që u pyes, por tema e tillë është të ardhurat që sillin emigrantët në Shqipëri. Mu më kujton 15 të kujton. Të ka Patjetër, kujtuar më çdo mirë muaj, para 5 viteve apo tani? Zakonisht qysh se ka shku një lloj. Një Çdo lloj. muaj, po. Do me thënë, kur thua çdo muaj, ajo ka caktuar një tarifë të caktuar Patjetër. për ju që ju ndihmon. Diçka simbolike, kuptohet, po ka pas raste edhe me shumicë kur kemi pas nevojë. Okej, ka probleme me bashortin për faktin që e detyrohet apo ajo ka një kuotë edhe për familjen e Ka bashortit? rrogën e vet. Dhe që ka pavarësinë, nuk ka problem për këtë gjë. Fëmijët janë punë. Okej. A na duhen emigrantët në aspektin ekonomik apo na duhen emigrantët se na merr malli, janë pjesë e këtij qyteti? Në radhë të parë, ne i kemi fëmijë ato. Edhe fëmijët ne na duan Shqipërinë dhe ne i duam Shqipërinë e tyre. Me një fjalë, si na qunë, si s'na qunë, nga zemra jonë ata nuk dalin. Ka munguar ndonjë muaj që s'ka mundu ta Pas shojë? raste e ka kompensuar muajin tjetër. Okej. Ose kur ka ardhur ka lanë Diçka më shumë. Më E shumë. zëm se nuk i çon më sepse të tilla janë punët, ajo ka vajzat, ka nuk e di sa fëmijë ka atje, po që detyroj që Një e ka të martuar, një e ka beqara, të beqarët e kanë punë, edhe të martuarët e kanë punë. po, do i varim të rinjt neve që sa vinë më lekët në qoftë se ndërpriten papritur? Ja. Unë e kam pensionin tim, e kam të messhëm, nuk e kam as të vogël as të madh, kështu që e përballoj. Edhe me pensionin tim, po më ata e kompensoj gjëra tjera. Ju vetë keni bërë një vizitë në Kanada vajzës tuaj? Jo, gruaja ka shku, Ju pse nuk keni shkuar? nuk kam qef. Nuk e qef të shkojnë deri në Kanada, për të bësh distancë shumë të madhe. Çfarë ke punuar në jetë për të kuptuar se ushtarak dhe një ushtarak për tonë deri në Kanada? 35 vjet, po jam në moshë, jam 81 vjeç. A, nuk e je fare. Kështu që pas këtë anën pozitive, vërtet nuk shkon në Kanada apo je në formë këtu në Shqipëri? Brahën Kraja, Po, që banon në Shkodër. Shkodër. Dhe zotria? Gjovarin Rushaj, me banim Shkodër e jetoj në Amerikë. Në Amerikë. Sa kohë ke që jeton në Amerikë? 3 vjetë bajnë tash nesër, me 3 vjet. 3 vjetë, Queens. Po. Arsye që të çuan deri në Amerikë? Unë kam punu në Itali, një 7 vjetë e gjysë, kam pas vajzën të martu me një 5-16 vjetë atje. Kështë më me qoni kështë të qihë mu bo me motën, u arrit edhe shku me qoni, dhe unë kam shku më qikë ma vonë, edhe më bashku me tanë atje, me gru, me djallë, edhe bërqavers. Po, një i knaqër, do me thënë atje? Jam i knaqën, e këtu më mërmalë, e këtu vi, rri. Dhe vjen herë pas here këto. Herë pas here. Ju të dyve çfarë ju lidha, por rastësisht këtu. Rastësisht. Njohë, po kemi punu të dy në një uzinë dërinë një hidër central, Po. dikur në thjerë zonë. Pra keni punuar në një ndërmarrje bashkë dhe ja kush kishte shumë vite pa u parë? Kena da vjetë, Këtu uri njoftëm, dhe e bam të i bam mua betë. Ashe vërtet. Ju keni njëri jashtë shtetit? Po në jash kam vlonë, kam nipin mesën në Itali kam. Mirë janë, kam Itali, mirë janë. Atje jetë fëllë, Ne po bëjmë një reportazh për emigrantët. A ka nevojë Shkodra për emigrantët apo nuk ka nevojë për emigrantët? Këtu a me do jashtë. Jo, na vinë, na sillin ato dollarët në zarf edhe t'ikin për shembull. Kemi nevojë neve apo jo? Jo, ne Shkodran ka nevoj me kush është për smarit me shku me provu atje me punu, se këtu nuk ka punë. Të është, ndash i kam do vjetë edhe kë, gati me mu, të është krahi punës 10.000 lek, ose 100 lek të reja. Ka 20 sa vjetë që hapë demokracia, dhe me thënë krahi punës me punu diqar, jo punë mjeshtër, no? Ai mërë 10.000 lek, 10.000 lek që me i ba, që janë asi selë. Kështu që duhet të shkoj atje për të provuar që krahu i punës paguhen çik më mirë në këtë mënyrë? Normal. Ju keni qenë në të dy pozicionet. Në fillim ishit në Shqipëri kur të vinte ndonjë dërgesë nga emigracioni dhe tani që je vetë në emigracion, ndoshta je vendosur ti në pozicionin që në Shkodër prej dikush ti çosh diçka.
Ku ndryshojnë dy rolet që ke pasur? Unë më kanë ardhur njerëz për jashtë, edhe kem kalu, kem hangër e pije, ndoshta edhe na kanë marrë për sheshe. Okej. Tash unë në rolin e aty. Unë këtë radhë e la pa agru, shpinë e kam të njabjen para fabrikat, edhe nuk më rri vetë, kam shku të vjerë, e rri. Atë në ju qojën, s'kanë nevojë, më të sa të rri, gjitha i pagujen. Po, të duket sikur në Shqipëri, për shembull, sikur lehti i presin ato lekët nga emigrantët, e din se sa me vështirësi fitohen atje, se ti jeton vetë atje. Apo vërtet fitohen shumë lehtë? Bravo, bravo. No, nuk fitohen lehtë, më thamë drejtën. Atje ka punë, edhe atje duhet me punu, jo me shku në punë, duhet me punu. Çfarë do lloj punët, nuk ka si problem, problemi është me punu me marrë lekun. Edhe kushtet i ke, edhe jem rregull. Po, ju emigrantët atje vazhdoni ende me erzet që du t'japim kaq para filanit, kaq filanit, vazhdon ti, brezio, vazhdon, Po, për zotin e mafto. Do me thënë, kur vjen në Shqipëri, sa do dharme me vete ti? Vetëm për erzet. Shkojnë, në të ndajeten. Edhe janë shumë, unë jam një, mu mikin shumë, edhe ata ndoshta mesin pak nashin. Qartë. Rrezikon të duan njerëzit për interes? Po. Që unë e kam inat. Po çfarë bën kur e kupton? Që të bësh? Që keme bën? S'ke qa bën? Unë këtë e kam inat. Unë Robin, shokun, motër vla që kam me fjallë, unë i duk pa interes. E kam dash dhe i duk pa interes. Mund me e kuptu se më dënë për interes, mundohem me ustaku i qikë. Qartë. Të ardhura familjare i bazon do pak nga emigracioni, apo nuk të kujtoj më nipat besa? Nuk kam nevojë hiç për kujto, unë kam biznesin tim, punët e mia të shkora, punë vajtosh edhe ki, familje lokal, punoj, nuk rrinë us dojt kërkujon. Tornat i kam vetë për evin. Të kanë ardhur ndonjëherë? Nuk ashtu, nuk e... Asnjëherë? Asnjëherë, nuk. Edhe si Ti nuk e ke shijuar zarfin? Ja. Fitu para... Thuhet që emigrantët vinë në Shqipëri për të rregulluar dhëmbët dhe për të gjetur nuse. Tash për nusës po të them ty, po për dhëmbët ke ardhur, ke bërë turizëm dentar ti këtu apo jo? Tash në Amerikë, no, në Itali po. Në Itali po? Shumë shtajt, ashtu si i merë dhe do të me pagu, normal. Shë vërtet. Kërë në Itali kam rregullu këto. Tash ishtë në basë, nga atje bëjnë një nërhimit vogël me insuranta me gjanat të vajzë dhe me bo. Ke njëri jashtë shtetit? Kam djalin në Itali. Në Itali. Sa ko ka që është në Itali? Qysh 97-ën. 97-ën. Ishte këtë verë këtu? Ka. Ka gjetur nusë apo rregulloi dhëmbët? Apo i martuar? Ja, ka keni martu, është i divorcum, bashkëton tash atje në Itali, ka dy vajza, 20 vjeqe, 12 vjeqe. Kështu që e ka rregulluar bashkëtesën dhe nuk është më për të kërkuar shqiptare këtu. Jo. Se mos i gjejnë ndonjë ju? Jo. Bashkëton me një rumune. Bukur, dhëmbët i ka rregulluar në Shqipëri, më fal që po bëj ca pyetje për I ka rregullu sa herë apo sa herë që vjen? Ja, vjet. Ja, se si rregullon në Itali? Po, bën shtrejt. Dhe vjen këtu. Okej. Si gjithë. U bë shumë vite që është në Itali. Tani ti ke ndonjë pagesë më fal që pyes, mbeta duke thënë më fal. Ke pagesë apo jo? Merr një rrok diku apo jo? Unë jam në pension. Po, që pension e ke? Pensioni 212.000. Po. Ky pensioni plotësohet me diçka tjetër apo jo? Jo. Nuk plotësohet me diçka tjetër, po pse nga emigracioni çun nuk sjell gjë? Na sjell, sa herë gjana, na blenë edhe gjana të shtrejtë, kështu jo lavatrice, jo frigorifera, jo televizora, jo gjana kështu. A është i detyruar çuni jo që muaj për muaj, si ati zotris atje, i kishte lidhur një pension $100, për shembull, ai me euro, 100 euro. Është i detyruar, si mendoni, është i detyruar çuni që të sjellë? Unë them kështu. Të jetë mirë për vedin, jam edhe unë mirë. Se 300 e sa ka burri, 315 ka burri, edhe 200 e sa jetoj, faleminderit Zotit, jetoj tamam. Okej, kështu që ti e pa mirodinat nuk kanë të sosun, po jetojnë. Edhe qefin e bëjmë, shkojmë plazhe, shkojmë shetisim. Ashtu dhe në këto lek nuk është shunja që vë dorën. Jo. Edhe na çan. Na çan kur shkojmë plazhe edhe ai investon. Po na blen edhe gjona që na vjen në shtëpi sa herë. Na ka çuar një jug, këtë vit na ka çuar një jug, na ka shëtitur tani jugun. Tani ti nuk do kishe shëtitur apo jo? Ja. Edhe në plazh kena ndajt një muaj. Po një konkluzion, përse e duam emigrantin edhe?
Emigranti, nuk është puna e emigrantit, unë du djalin. Unë du djalin, edhe ja du të mirën edhe kam shumë kënaqësi që ai të jetojnë mirë edhe lutem për çdo natë për te. Po, e zënë se djali vjen në Shqipëri, mbushet mendja, e merr malli për mamin, jeton këtu. Me çfarë të shkojmë në jug? Ashtu nuk e di se si mund t'i prihet kur të vinë këtu. Nuk e di, po ai besoj që nuk më merr mendja se ka shku qysh i ri krejt edhe s'më merr mendja. Po dje që nuk do kthej për disa punë po i shkojnë mirë atje. Nuk më merr mendja, nuk më pëlqen thot marr më këtë thot. Nuk pëlqen. Atje të ri se nëse kemi parë jugun pa le çfarë shteti tjetër do shikojmë. Jena kënaq. Korç, faleminderit. Po sa e pas ka zgjidhur qesën. Sa harxhoi me gjithë rrugë? Sa harxhoi? Nuk e kena pyet. Sa lezës pyet fare. Nuk e kena pyet djalin se thot për çfarë pyet deri sa jo. Vetëm me gjithë dashurinë jo. Kam edhe djalin këtu. Po këtu ju ka çuar ndonjëherë ju? I fatjons. Po, ju ka çuar këtu në jug ndonjëherë? Na ka marrë në plazhën këtë radhë. Mori 15 ditë se na bë me një muj, si pleq. A shikoti, edhe ky që është në Shqipëri, ju a bën qefin vjerrit, prandaj mos mendoni. Edhe bëni edhe një 15 ditë plus. Bravo, po ti që ke rrethuar nga gjithë të mirët. Faleminderit. Të falenderoj shumë. Çfarë provash ke bërë ti këtu për të gjithë punën? Unë kam punuar në kamarier, call center, lavash, ndërtim tani i kam bëj këtë vend. Edhe domethënë puna që bëjmë këtu atje paguhet 10 fish shtetit. Jam më larg në Itali për shembull. Për shembull, ke ndar mendjen me mundësi më të parë ti do ikësh. Nuk rri më në këtë vend. S'ka perspektivë. Po. Çfarë perspektive me punu? Çe babona shkollën, ku kam me gjetë punën? E kryeva shkollën, ku kam me gjetë punë? Ku kam me gjetë? Ndërkohë je duke kryer studimet, çfarë dege je? Dega gjermanisht, viti 3 si mjet. Tani ti që je me degën gjermanisht do tentosh në Gjermani të shkosh? Në Gjermani, në Itali, ku të më çojnë komt, ku të gjej selameti. Po. Që ta lidhim pak edhe me temën e reportazhit që kemi ne sot. E ke shijuar ndonjëherë të vinë në zarf euro të emigracionit ndonjë personi që ke në emigracion? Ka pru në i dhurat, po unë ha buken teme, nuk i lutem kuj. Po, këtë verë, për shumë, ka 100 euro në zarf, apo ja? Ja. Asnjëherë. I kam ba veti 100 euro, s'kam pas nevojë mi bënd të të Okej, se po ti fillin ti nuk i pranon? Nuk ta puna se si pranoj, po ma mirë me hangër buken teme, se ti përmend nesër ai tjetri. Është vërtet. Shiko, dhe diçka. Mendon se emigrantet e ne vinë për të gjetur nuset dhe për të rregulluar dhëmbët? Atje për shembull, un kam dajë në Itali, edhe thotë atje me rregullu 2-3 dhoma, atje shkan 700 euro. Këtu me 700 euro bën ton gojen. Po. Kështu që ne a kemi interes për emigrantet apo i shohim kështu, u bë ky flas italisht, shive si kam mësu fëmijë, shikoj si është zhveshur. I paragjykojmë në fije emigrantet ne apo jo? Normal që i paragjykojmë, se domethënë unë që jam për shembull atje po thotë qyre ky u bë ky domethënë deri para da vjet që ishte kushir tash në u bë, kupton? Gjithkush e ka këtë mentalitet. Gjithkush është mentalitet shqiptarit ky. S'mundesh me ndryshu. A kemi nevojë ne për emigrantet apo ata kanë nevojë për ne? Të dyja palë kanë nevojë për njëra tjetrën. Shkelzen Shabani. Po. Banoj Shkodrës, domethënë Shkodra. E ke provuar ndonjëherë emigracionin? Po, kam provuar. Ku ke qenë? Kam qenë në Gjermani, para 2 vjeç, po jam kthyer domethënë si shumica e treju që shkojnë për një atarën më të mirë, po fati nuk desh domethënë që më shëndroj atje, por më kthyer në Shqipëri. Sa kohë qëndrove dhe sa kohë punove? Kam qëndruar për 18 muaj. Kam punu me një luhatje domethënë, herë pa punë, herë atje, herë pa punë, se isha nxehtës. Kam punuar rreth 3-4 muaj, mund të jem punuar 3-4 muaj. Po. Sado që punove 3-4 muaj ti nxorë një konkluzion se si fitohet leku në emigracion. Po. A e përmbysja atë ide që kishe para se të shkoje, se ngaherë ndoshta i mendojmë ata që janë jashtë rehat krejt? Nuk është edhe atje se bashkon Gjermania, është se është e mendojmë një shqiptar se afush me lule, është sakrificë domethënë, atje është vetëm punë, shtëpi, për me dash me arrit diçka. Kurse ne mendojmë se me shku atje është fush me lule absolut. Mashtë e kundërta. Thjesht duhet me punu ta ditën për me arrit diçka. Në Shqipëri vazhdon ende mendësia që kush është në emigracion ka detyrimin në thojza që kokë për kokë, teza axha përveç se familjarëve, në zarf, në lek, në erës, gjithë presin për ti. Si duket kjo? Se ti e pe vetë atje si fitoj? Fakt, kjo nuk është e drejtë me punuaj, por me punuaj axha ose dikush tjetër për ty, por për mendimin tim llogaratat janë simbolike, besoj, edhe duhet me i pranu, por jo me prit prej dikujt tjetër. Po fitoj kollaja 100 eurosh atje se të duktur? Për zotin, 100 eurosh i duhesh më net, më shumë se 12 me fituar 100 eurosh. Sidomos kur je nxehtë ose edhe ka herë duhet me punu 2 ditë për atë 100 eurosh. Po si duhet kur 100 eurosh, ti thua duhet 12 orë, i jepet tezës shumë kollaj dhe tezja thot faleminderit me i kafe. Tezës mundesh me Allah se është një jote, nuk ka ne gjatë keqe, pavarësisht se e ke fituar lekë edhe e ke dhënë mendet me Allah ndikuj për shkakun. Ma më rënë se është dakord. Tezës, halës,
Edhe çdo kujt, një Imagjino sa tezë të ketë ai personi, sa buxhet duhet të ketë për Shqipërinë për të ardhur. Sa të thonë, nuk është të thonë, është thjesht ajo është ideja, domethënë me kafe diçka e vogël, si më thonë. E vogël, 100 €, Ja, 100 € është e vogël ajo që ta mirëlon. Ti mundesh me dhënë edhe 1 €, mundesh me dhënë 10 € po prap mundet të më duke edhe vogël, por 10 € rrudh buzë tezja. Tash nuk e di çfarë më thon, por nuk është 10, 20, 30, nuk e di. A mendon se nuk duhet ta çajmë fort kokën emigrantet me këto lloj erëzash? Vetëm me këtë kohë që ka ardhur, sepse ata mendojnë domethënë që për brezat që kanë marrë, për brezin tona, për brezin e ashëm të vazhdueshëm që ka me lanën, apo ke parasysh. Në kohë që veni është në një krizë, domethënë nuk është në balancë nga shumë aspekte, sidomos nga aspekti ekonomik, domethënë që shqiptarët turrin për një diçka për më të mirë. Dhe e fundi fare, ne kemi nevojë për emigrantët apo ata kanë nevojë për ne? Ata kanë nevojë për ne dhe ne kemi nevojë për ta, sigurisht sepse është reciproke, domethënë nëse Është momenti që emigrantët tek ne janë duke u larguar dhe kanë përshtypjen se rrugët tona po marrin frymëmarrje. Nuk e di nëse ju ka qelluar të takoni ndonjë shkodran të nervozuar apo ju vetë keni qenë në timon kur ka qenë fluksi i madh i emigrantëve? Po kam qenë në timon edhe nuk ka shkuar as atyre që nervozohen këtu as atyre që sidosh vinë për të kaluar pushimin, natyrisht densojnë trafikun. Ka nevojë zgjidhje teknike, natyrisht për shembull ne dinë ato nyjet e shkodrës të cilat vujnë këtë më tepër dhe këto me ose pa emigrantë janë zgjidhje të gabuara teknike. E natyrisht kur largohen emigrantat, largohen njerëzit tonë të dashur, farefisi, miq, dashamirës, kushërinj. Dhe nuk ka vjen mirë kur largohen, natyrisht na vjen mirë kur vijnë, për shumë arsye. Cilat janë disa nga arsyet që ne gëzohemi sot kur na vinë emigrantët? Po para punës të shkon mendja tek të njerëz të cilët janë shumë afërtet, të mungojnë gjatë vitit, pa çka komunikimi në rrjetet sociale. Dyta është profiti ekonomik, ne dimë gjithë se emigracioni ka qenë një nga frymëmarrjet ekonomike të shqiptarëve, natyrisht edhe Shkodrës. Shtetet të tëra si thuaj janë shumë kam nga emigracioni, mos harrojmë Europën në fillimit të shekullit të kaluar. Kampione ka qenë Suedia, fjala vjen, ku një vend me një varfëri ekstreme nëpërmjet emigracionit ka realizuar. Pra rimbitancat e tyre jo vetëm, por tash edhe turizmi patriotik ose nevoja për të patë afër dhe për të kaluar pushimet. Natyrisht thosh njerëzit këtu pritësit që thosh duhet të jenë më të qetë për të pritur me dinjitet dhe për mos faqë ato bezdisje që shpesh dalin në rrjetet sociale pa filtr, pa kontrolluar. A ka të ardhur nga emigrantët si ato që kemi pasur para 10 apo 20 viteve? Jo, nuk besoj se janë një lloj, janë edhe studime që emigrancët kanë rënë, sepse brezi i cili është larguar, që kanë lënë prind këtu, kanë kriju familjet e veta dhe prind një pjesë kanë ikur nga kjo botë. Dhe si thosh distanca mes atyre që kanë lënë këtu dhe atyre që kanë ikur vjen e largohet, ato mendojnë për vete në tyre më tepër sepse kanë kriju familjet e tyre, po përgatiten me nxjerr brezin tjetër në jetë. Fëmijët e tyre nuk e kuptojmë se duhet me vazhduar një jetë gjën, sepse jetojnë në një realitet tjetër, janë formuar psikologjikisht në një vend tjetër, ku si shtatimi që jemi në shumicën e vendeve të botës, ku vdesin të ardhmë të afërmit të brezit parë, vetëm mjaftohen me një faks. As nuk shkojnë për procesion. Po megjithatë vlen të falenderohen për atë që kanë bërë për vendin. Emigrantët ne çfarë arsyesh kanë ata vetë që vinë tek ne, si mendoni ju? Arsyet janë më të shumta, shumica e emigrantëve vinë, si u thash, për me pat afërmit tyre, me kalu pushimet. Është oferta turistike, nuk është diçka e re, por shikohet vit mas viti, Shqipëria bëhet tërheqëse edhe për turistat e huaj të cilët nuk kanë lidhje organike me vendin, pra nuk i përkasin si vend origjinë e Shqipërisë. Dhe natyrisht vendet sa vine përmirësohen, vendet e pushimit me përjashtime, ka nevojë edhe shumë për të përmirësuar, nuk diskutohet, po përdesa është atraktive për turistat e cilët nuk kanë lidhje me origjinën, natyrisht edhe për ato të cilët janë një pjesë të familjare këtu. Okej, edhe çmimet janë të konkurruese. Ka emigrantë të cilët vinë këtu dhe vazhdojnë ende të nënshtrohen mendësisë shqiptare që jo vetëm kujtojnë familjarët, por kujtojnë edhe të afërmit. A mendoni se do të ketë jetë gjatësi kjo apo ata ndihen të diktuar këtu nga mënyra se si i shohim edhe ne? Unë besoj se këtu vim tek një lloj formati psikologjik dhe disa breza migrantësh.
Emigracioni në Shqipëri ka pasur disa faza kohore dhe disa shtresat ndryshme sociale dhe disa kushte ose arsye që është emigruar. Ndryshon emigracioni post viteve 90, i njëhershëm eksplodimi, me emigracioni që ndodh sot. Nëse i pari ishte për mjetesë, për dalë në botën e lirë, për të kaluar nga një varfëri ekstreme ku kryeministi deklaroi ta kena vetëm 4 ditë bukë. Këtu tash vim tek një lloj emigracioni tjetër, i cili është profesional. Dhe do të sjellë probleme të jashtëzakonshme për vendet, por kjo nuk do të jetë një arsye, as një kusht për t'i frenuar ata për të mos prosperuar familjarisht. Natyrisht besoj që në këtë situatë roli i shtetit dhe i qeverisë do të jetë shumë i organizuar, shumë i planifikuar për të organizuar një mbështetje institucionale për emigrantët në çfarë do lloj shteti. Kjo është edhe në kushtetutë. Pra, qeveria shqiptare është detyruar të mbajë interesat e shtetit vetë kudo që ndodhen ata. Vullneti është nuk shoh se është bën gjë. Nuk mund vetëm i kërkuar emigrantëve, duhet edhe mi dhanë emigrantëve. Ç'mendim keni për ofertat, sidomos ato të fluturimeve në avion sa herë që ka fushatë zgjedhore, pra ne kemi nevojë për emigrantë kur vjen puna për të votuar. Ka pas situata shumë të nevoshme ku janë organizuar charter aviona special për të ardhur votuar për luftën dhe për votën e fundit, por mos asaj harrohet. Organizimet e emigrantë janë vetëm i baza politike. Partitë e ndryshme shkojnë organizojnë klube emigrantesh në një flamur politik, po jo asnjëherë në një flamur si thosh kombëtar, shoqata që kemi parë në qytetet të ndryshme të Europës, Chinatown ose Italian Town ose diçka tjetër ose Mexico Town ku organizohen vetë ato mi bazën e etnie ose mi bazën e shteti. Në Shqipëri mungon, mjafton që të them që në Shqipëri emigrantët shqiptarë nuk votojnë, nuk kanë drejtë me votu. Natyrisht shteti aty si thosh nuk i ofron një lloj mbështetje serioze, domethënëse, edhe për faktin e dokumentacioneve të konsulata. Unë kanë shpesh ku kam punuar në presidencë që merrshin telefon për të siguruar akses për diçka që ja jep te ligji. Dhe nuk e merrshim, ose merrshim me shumë burokraci. Mirë, po për rastet kur ka student mjaft të mirë, qoftë nga Shkodra apo dhe Shqipëria, të mos e lokalizojmë, të cilët kanë mundësi punësimi në vende ku mbarojnë studimet e larta, megjithatë kanë një ndjenjë ave dashurie që ne këtu i paragjykojmë dhe themi nuk është mirë me mend të kokës, që u kthyen në Shqipëri me idenë për gjetur një punë. Kemi disa raste të tilla që janë zhgënjur dhe pastaj janë rilarguar. Jo gjithmonë dominon tek njerëzit si thosh pagesa për punën e bëme, ka për disa njerëz ka shumë vlerë edhe çështjet emocionale ose profile ose dëshirë me bë diçka për vendin e vet. Këtu retorika politike është mbushur me atë që dëshira për të kthyer trurin, për të dhënë mundësi, si thosh, studentëve të ekselencës ose profesionistëve të cilët kanë marrë universitete prestigjioze në vendet perëndimore dhe nuk kanë gjetur mundësi në Shqipëri. Ose edhe kur vinë ndodhen një ambient i cili, si thosh, gati i urrën, si thosh atë. Por kjo është një sjellje që nuk rregullohet as duke lënë në mënyrë kaotike mu zhvillu përplasje mes dy grupeve sociale, ku një në palë janë, si thosh, ato qendrëstarët ose ato që të cilët e dojnë vendin e vet, vetëm për faktin se nuk kanë ikur, një kohë që për me dash vendin tënd nuk është fakt, kusht i mjaftueshëm dhe i domosdoshëm që ti të mos ikësh, duhet bash për vendin tënd, siç është edhe këtu. Dhe dyta, një pjesë, një segment i atyre që kanë ikur kthehen me një profil snobit, vjen në një vend e shikon të gjithë, i shikon nga lart, duke prezantuar vetë një fashë sociale, e cila speciale, që vjen në një vend që thosh të gjithë duhet të kenë sy të kaj. Të dyja raste janë ekstreme devianca, por besoj në majoritar, se thosh, nuk janë këto dy grupe që duhet. Por këtu merr roli shtetit, i cili duhet notojë institucionet, bazën ligjore dhe institucionale për përfshirjen e dyre palëve, se fundi të rrisin, si thosh, cilësinë e shërbimeve të ndryshme në këtë vend, ku emigrantet, sidomos brezi i dytë është i emigrantëve, ata që kanë lidhur në vendet e tjera, vinë e shohin nga një vend me një standard institucional ligjor dhe shërbime shumë të lartë, vinë e shohin një vend ku nuk ka ndryshuar asgjë. Dhe kjo, në qoftë se ato përpiqen ose prezantojnë kritik për Shqipërinë kur vinë këtu, pala tjetër mbrohet që në qoftë se ju doni diçka ndryshe, hajdeni ndryshoni këtu. Por ndërkohë që kjo palë arrin gjithë ditën kafe dhe nuk bën asgjë. Ose më e keqja është përfshirjen e kryet institucioneve, njerëz pa fe profilit intelektual dhe profesional, të cilët kanë marrë qafë këtë vend për 2 dekadash e më tepër.
s'po flasim për pjesën e komunizmit, është teme e diskutuar. Dëshira e madhe e popullatës, sidomos e këtë rinj, për t'u larguar nga ky vend, a mos ndoshta vjen nga që emigrantët paraqiten tek ta gjatë sezonit veror me një luk të bukur, modern, me makina të shtrenjta dhe nuk e tregojnë realitetin siç është në të vërtetë? Emigrantët që vinë me makina moderne, ku një pjesë e tyre i marrin thjesht me qira vetëm për faktin me kalu pushime në vendin e tyre për të mos për të treguar të suksesshëm përpara bashkëmoshtarëve të tyre ose si thosh bashkëqytetarëve, bashkëqytetarëve të tyre, si thosh nuk ka shja pjesa dominuese e emigrantëve. Emigrantët atje punojnë fort, përpiqen fort, çfarëdo që sigurojnë atje sigurojnë vetëm me mundën e përpjekjeve të tyre, pa asnjë lloj mbështetje, as nga vendi që kanë shkuar, as nga vendi i origjinës, dhe vinë këtu shohin njerëz të cilët presin nga ato si ato zgjoshin folë pa basi gjë. E kjo personalisht më shkon kritika tek si thosh ajo ushtria e tyre të rive, të rejave dembel, të cilët vetëm kritikojnë në faqet e Facebookut pa përpjek me bazë. Shqipëria ka dhënë modelin që mund të bash i suksesshëm pa ditë asgjë. Mund të bash si thosh i zoti pa qenë i zoti për asgjë. Shqipëria ka dhënë modelin që mund të marrësh 2 diploma pa shkuar asnjëherë në universitet. Mund të bash drejtor pa asnjë orë eksperiencë pune. Mund të bash politikan i suksesshëm pa provu veten në nivele më të ulta. Shqipëria ka dhënë modele që nuk duhet ekzistonin. Dhe emigrantët kur vinë këtu, shohin diçka që nuk është kanë parë atje, sidomos brezë që kanë linë atje. Mirë, ka një tip konkurrence, nuk e di si do e vlerësoni ju faktin, për shembull zona Dajqit apo zona Malësisë Madhe e vilave, ku shëndetton vilën më të madhe. Kjo vjen nga që ndihen në presionin e familjarëve apo emigrantët vërtet kanë emigruar, po janë ende me mendësi shqiptarëve aty ku janë? Duket shpesh e kemi diskutuar me miq, nevoja për të ndërtuar shtëpia më të mëdha se sa ju duhet. Dhe ardosh nuk ka një fare. Kur në shumicën e rasteve jeton 1-2 vet rënd pleqt që presin si thosh në kuadrin mungesë një sistemi fiskal të organizuar, që do të thotë tatimet për pasurinë e palujshme, duket sikur mjafton me bë shtëpinë. Por sistemi fiskal nuk është thjesht një sistem i cili duhet marrë parat e qytetarëve për të furnizuar arkën e shtetit, por e mbron e çon tek eficienca të gjithë shpenzimet edhe private, që do të thotë ti do të notosh një shtëpi aq sa të duhet, maksimalisht ose minimalisht sa të duhet, për faktin se nëse e bën më të madh që nuk të duhet, ti do të paguash një taks për atë që nuk ke nevojë. Pra këtë rast se tush mungon kjo gjë, por e më sigurt se kur fillon të funksionon sistemi i taksimit të pasurisë pa lyshëm i bazën e kadastrave fiskale edhe të pasurisë, ka përqenë diçka një ndryshim mentaliteti krejt tjetër. Natyrisht ka një lloj gare, bajraktarizmi është një si thosh një atavizëm i kohëve të vjetra, ku familjet i bën kashillak njëra tjetrës si meta katrore të shtëpive. Po këtë ka mbetur vetëm babai, sepse djali i cili po rrit fëmijët, për shembull në Gjermani, fëmijët nuk dëshirojnë të kthehen këtu. Natyrisht. Thjesht shtëpia përse do funksionon? Pikërisht, është një lloj, nuk është vetëm ky rast i sjelljes jo efikase, jo eficiente të shpenzimeve private, por ka raste ku të rinjt refuzojnë, fjala vjen me punë në Shqipëri dhe të njëjtën punë e bajnë në Greqi. Refuzojnë për punë tokën e tyre, po të njëjtën punë bajnë. Thjesht nuk e kuptoj. Ka nevojë një lloj orientimi institucional, një orientim programor, orientim mbi atë ku do të shkojnë rinia nesër, ku po shkojnë. Ne po ballafaqohemi me një lloj migrimi ku njerëzit lëvizin, shkojnë si zot shtektar. Ku shkojnë 3 muaj në Gjermani, kthehen sepse kjo janë kushtet e Schengenit, punojnë atje 3 muaj, kthehen, shkojnë prapë 3 muaj, kthehen. Por tani ka filluar një lëvizje tjetër e profesionistëve. Profesionistët të cilët masi kanë punuar me vite me radhë në Gjermani bajnë dokumentat. Dhe këtu për ditëm atje promovojnë profesionistët për profesionet të ditës, të nevojët e ditës. Bojaxhit, hidraulikët, mekanikët, infermierët, ndihmësmjekët, ku dish llamarinistët, marangozët, po lvizin dhe në qoftë se lvizin këto mjeshtrat. Tregu të dombesimuri dhe do sjellin ose mungesën e profesionalizmit
ose rritjen e çmimeve atyre që do të qëndronin këtu. Në të dyja rastet do të jetë shumë e vështirë për ata që shërbime që do merren këtu. Dhe nuk e di se çfarë programi ka qeveria për këtë punë. Nuk e besoj se ka. Ka shumë emigrantë që më bëjnë një telefonat dhe thonë ti Kozeta je gazetare, duhet të dish nëse ne vim me X kapital me vete, çfarë biznesi mund të hapin. Do e ketë të lehtë një emigrant me burokracitë që të ofron Shqipëria për të ndërtuar një biznes të tij? Absolutisht nuk ka të lehtë. Jo atë, po edhe një donacion për ta bën e kanë shumë të vështirë. Kam pas sa që më janë drejtuar në inbox me email emigranta nga 2-3 vendet e Europës, të cilët kanë dashur me bën një dhuratë simbolike disa persona bashkë për bashkinë. Me bën një kënd, një park ose me riparu një laborator shkolle ose diçka të tillë dhe nuk kanë gjetur që thosh atë linjën e duhur shumë burokratike thjeshtë për të kontribuar për qytetin e tyre. Në fakt, një kuadër rregullativ i tillë mungon në nivel kombëtar, por në nivel lokal. Për nivel lokal nuk kemi se presim qeverinë, mund ta bëjmë vetë, por nuk merr nisim ata që duhet ta marrë, që janë mazhoranca drejtuese. Në flas vetëm për Shkodrën, flas për gjithë Shqipërinë pasi unë punoj këtu. E dyta, këto lloj nismash ku emigrantet, si thosh, kërkojnë që në vendin e tyre në origjinë, aty ku kanë rrajt e tyre, të kontribuojnë sadopak. Janë ato shenja që urat ekzistojnë, janë ato shenja që i mojnë komunitetin lidhur për njëri me tjetrin dhe mungon diçka e tillë. Aq më tepër që kur flasim për bizneset, siguria për biznes fillon që nga siguria e tokës, që nga dokumentacioni që thosh i çuditshëm që kërkohet për të hapi biznes, që nga kontrollet e pa kuptimta tatimore që du bëhet biznes dhe nëse nuk je prezent këtu ballafaqohesh me gjoba të jashtëzakonshme, që me niveli taksave që nuk është i vogël, ja. E mesër probleme si partneriteti, si thosh lojaliteti, funksionimi i gjykatave, nëse ti ke një problem biznesit, shkon në gjykatë administrative që është bërë për të dhënë përgjigje urgjente, sepse nuk pret biznesi me vite me marrë çështën në gjykatë, ka raste që edhe 4 vite mund shkojnë në gjykatë administrative çështja nuk zgjidhet. Si mund një emigrant më ardhur të bëjë një biznes kur nuk e ka qartë as pak këtë skemë. Është e vështirë shumë. Një emigrant, e zëmë se nuk do të sjellë fare biznesin e tij, por ka vendosur të kthehet në Shqipëri sepse nuk jeton i vetëm, vuan vetmin atje dhe thotë një rrogë mund ta marrë në Shqipëri. Një emigrant i rikthyer, mos vallë ndihet si peshku pa ujë aty ku vendet e punës janë ose në bazë të forcës politike që e ose në bazë farefisnore. Në shumicën e rasteve, emigrantët e cilët kanë vite që kanë lëvizur, flasim brezin e parë, por që kthehen mas disa vitesh, gjenë një terren që ata nuk e njohin as pak. Gjenë institucione sepse duke qenë institucionet e dobta në Shqipëri, institucionet marrin profilin e personit që kanë kry. Dhe përsa kohë ata nuk e njohin personin që është në kry, ata nuk e njohin as institucioneve. Nuk janë rregullat e qarta, rregullat e shkruara. Atëherë emigrantët kërkojnë gjitha çështjet me zgjidhje me njohje. Sepse ky është modeli që ata janë larguar. Dhe fakti që ata nuk njohin asnjë, ata ndihen me vërtetë si peshku. Do kalojmë pak në një temë roz. Emigrantët vinë në Shqipëri me mendimin që familjarët i gjejnë një nuse shqiptare. Mi po, le të mos flasim vetëm për Shkodrën. Ai punon me orë të tëra, për shembull në Angli, në Gjermani, po janë edhe shumë djemë të tjerë në zonat e tjera, ndoshta në periferi të Shkodrës apo në zonat rurale e tjera, që kërkojnë nuse shqiptare. Si mendoni, nuk funksionojnë martesat me të huaja që vazhdojnë dhe duan shqiptarë? Kjo është analizë shumë interesante për ta bërë, po mendoj që është e kombinuar nevoja për të ikur nga këtu dhe nevojën për të pasur një, si thosh, një bashkëshorte shqiptare. Personalisht më habit fakti se duhet me pas këtë lloj lidhje me korrespondencë. Nuk e di sa është nëse mund të jetë një lidhje e tillë, por mendoj se matrica është win-win, të dyja palët fitojnë. Po gjithsesi, themi trosh, tregon një lloj mos suksesi për të integruar në vendin ku ata kanë shku. Po çka se lidhet si thosh me vendin e origjinës duket sikur forcohen, por nuk besoj. I duan shqiptare se janë më shtëpiake, gatuan gjellën tradicionale shqiptare, apo duan jetën e tyre të pavarur me një grua që e lënë në shtëpi përgjithsisht? Mendoj se këtu vazhdon me kënë mentaliteti otoman ku gruaja shqiptare se thosh është ajo që të cila duhet vetëm të bindet, edhe kjo ndoshta një pjesë tyre ju pëlqen kjo diçka tillë dhe është shumë e vështirë për një shqiptar me pas ndoshta një bashkëshorte, një shqiptar të pakualifikuar, them, një bashkëshorte nga vendi ku ka shkuar, që janë lidhur një botë lirë ku
se thush ato që e mendojnë e thojnë. Fatkeqësisht mentaliteti aziatik është që kur mendon A, mund me thonë B dhe me shkruar C njëkohësisht. Po aventura të rrezikshme të tipit paguaj 12.000 pound për ta nisur vajzën time tek bashkëshorti i saj në Angli përmes mahuneve apo formave nga më skandaloze që shkon mendja si të duket. Këto janë drama të jashtëzakonshme edhe tragjedi të jashtëzakonshme. Nuk e di, ndoshta analiza që kanë bërë familja është e tillë që i çon në këto zgjidhje, por në finale pa ditë problemet, pasi nuk i kam dëgjuar, thjesht janë, si thosh, histori që unë i kam dëgjuar në mënyrë periferike, kanë shumë trauma, vazhdon kjo lloj hemorragjie. Por në finale është kjo, largimet masive të 90-91-shit, të 92-shit, të 97-98-s dhe viteve të fundit kanë krijuar në temën demografike këtij vendi kanë krijuar gropa të cilët spostohen sipër dhe në një moment caktuar do mungojnë njerëzit për të bërë çfarë duhet bërë. Do mungojnë. E kombinuar kjo me institucione të dobta, me financa më të dobta për përqind e GDP-s në rajon. Dhe me një lloj patronati të partive politike, ku ti në qoftë se nuk je pjesë e një partie politike, nuk mund të jesh i suksesshëm, dhe bile nuk mjafton kaq, po ti duhet të jesh pjesë e partisë dhe ti bindësh shefit të partisë, ka shumë pak shanse për sukses. Emigrantët në fund të fundit tek ne sjellin një stil veshje dhe disa norma etike, komunikimi me zë të ulët, disa modele që për qëndrimin e tyre 3 mujore dhe mund të kenë një impakt në popullat. Patjetër. Në qoftë ne themi që emigracioni është ura bashkëpunimit mes vendeve të origjinës dhe vendeve ku kanë shkuar emigrantët, puna e parë është edukata, formati që ato marrin, qoftë edhe moda, s'ta flas për shmanget, për ekstravaгаncën, nuk po flas për atë, qoftë edhe moda, qoftë mënyra sjelljes në publik, qoftë respektimi se ajo që është publike, që në Shqipëri ekziston që ajo që është publike është askujt, nësa ata janë mësuar atje që ajo që është publike është e gjithëve. Ky lloj ndryshimi se thosh na vlen pozitivisht. Qoftë në mënyrë se si sillen me mjedisin e tjerë, ne kena përfitime nga migrantët. Po kur ata thonë, kemi ardhur për të mbushur dhëmbët në Shqipëri dhe i shohin me 2 etiketa emigrantët, pra ose për të fejuar ose për të mbushur dhëmbët. A mendoni se paragjikohen në këtë prizëm se në fundit edhe po mbushën dhëmbët, përfitime ka biznesi? Patjetër. Po pse është jashtëzakonisht e mirë, domethënë është diçka pozitive, aq më tepër ne kemi raste që kanë emigruar mjekët turq dhe mbushën dhëmbë në Shqipëri. Atëherë ato vinë këtu, pra e shikoni si është të dyja palët, ata që kanë nevojë për punë. Pse nuk e themi këtë, që shkollat tona nuk janë të besuara në mënyrë të tillë që pse duhet lejojmë një mjek me pasmund, jo pse duhet lejojmë me ligj ose me dhunë. Po pse studentët shqiptarë nuk janë aq të aftë sa të organizojnë laboratorë të veta këtu. Ne kemi shumë klinika më të huaj, të cilët ofrojnë shërbime këtu. Ky është një problem për shkollën tonë. E fakti që vinë emigrantët këtu është pozitive. Në faktën furnizojnë bizneset këtu. Ne kemi thënë me kohë që turizmi është nga fushat me cilat ekonomia shqiptare mund të zhvillohet. Me çfarë mund të konkurrojmë tjetër? Me prodhime industriale, me industrinë kimike, ushtarake, të ndërtimit të makinave, me çfarë mund të konkurrojmë tjetër përveç me shërbime? Kjo është puna jonë. Dhe një pyetje fundit, Shkodra ka nevojë për emigrantët apo emigrantët për Shkodrën? Për sa përket ekonomisë, Shkodra ka nevojë për emigrantët. E për sa përket anës shpirtërore, emigrantët kanë nevojë për Shkodrën. Ja, pra këto ishin opinionet dhe materialet që ne kishim përgatitur për të realizuar një reportazh ku në qendër ishte turizmi dentar në Shqipëri, por nuk kemi lënë në papërmendur edhe mjaft aspekte të mënyrës se si vlerësojnë dhe gjykohen emigrantët në Shqipëri. Ne do të shihemi sërish në materialet e tjera reportazhe që jemi duke përgatitur në emisionin me shqiptarët nga Shkodra për ALBDREAMS TV, Michigan, Kozeta Bruçi.